Mirëmbrëma të gjithëve. E ftuara ime e pare sot me është antarja e kryesisë së Partisë Demokratike, zonja Grita Duma. Zonja Duma, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Tema më e debatuar aktualisht e politikës është kodi elektoral, ndryshimet të cilat duket se me marrëveshjen që u nënshkruar një muaj më parë duket se u ezauruan, po ndërkohë ka një propozim, ose më saktë disa propozime nga ajo që konsiderohet me eufemizëm opozita parlamentare, që duket se ka rikthyer sërish negociatat gati në pikën 0, në pikën e vdekur. Si mendoni, do kaloj marrëveshja që u nënshkrua nga palët në mbështetjen e ndërkombëtarëve, apo do ketë ndryshime rrugës? Marrëveshja e 5 qershorit, që njihet me datën tashmë, e përcaktuar nga Këshilli Politik, ishte detyrimi vetëm i opozitës shqiptare për të ulur në tryezën e diskutimeve për ndryshimet në kodin elektoral. Dhe është kryer me garancinë dhe me përfshirjen e fortë të ndërkombëtarëve, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Ju siguroj që nëse kjo marrëveshje nuk respektohet si e tillë, në moment të parë duhet të jemi koshient që Shqipëria hyrjen e saj në Europë dhe rrugtimin evropian e ka të cënuar pas një diskutim. Unë nuk besoj që çmenduria e kryeministrit do të shkojë deri aty sa të bëjë dëm vetes deri këtu, sepse padyshim në këtë moment janë mbledhur të gjitha pikat dhe të gjitha kulmimet që i shërbejnë për keq atij së pari, sepse pavarësisht të gjithave, marrëveshjes së 5 qershorit apo jo, respektimit apo jo të tij të rregullave të lojës, asgjë nuk e ndalon më rotacionin politik. Kjo ndodh rëndom në të gjitha vendet që kanë krijuar edhe një lloj rotacioni, le të themi natyral kohor, që është 8 vjeçari kohor i natyrshëm i Shqipërisë. Ndodh pothuajse në të gjitha vendet ku kalohen kriza të natyrës dhe të shëndetit, siç është çështja e tërmetit për fatkeqësi dhe pandemia, në të gjitha vendet ku këto kanë ndodhur, është parë që rotacioni politik ka qenë një natyrshmëri po ashtu, sepse janë fatkeqësi të cilat lidhen shumë me menaxhimin e qeverive dhe në rastet që nuk kanë qenë menaxhime shumë të këqija të qeverive të gjendjeve të krizave, përsëri popullata, qytetarët duan ta ndryshojnë qeverinë e cila ka qenë bashkëudhëtare me krizat e mëdha. Fatkeqësia e Ramës është që i bashkoi krizës së pandemisë dhe krizës së tërmetit dhe krizën ekonomike që unë e kam quajtur pandemia ekonomike, sepse mënyra se si e menaxhoi situatën është e tillë që sot kemi shumë më tepër pandemi, fatkeqësisht, rastet po rriten çdo ditë, alarmi është shumë herë më i madh se sa në kohën e karantinës. Jemi në këtë realitet për fatkeqësi, ndërkohë që për këtë s'po flitet as pak, por nga ana tjetër arsyeja sepse nuk po flitet është sepse ai e kupton që e ka çuar vendin në një humner ekonomike. Dhe nëse ka një gjë që të gjitha pushtetet i çon me kokë poshtë, është momentumi i varfërisë ekstreme ekonomike. Nuk e përballojnë dot diktaturat dhe autokracitë dhe jo më demokracitë tranzitore siç është kjo jona apo një pushtet i brish siç është i Ramës. Në këto situata unë ju them që marrëveshja e 5 qershorit nuk besoj që do të ketë këllë që Rama ta lëviz, sepse e di shumë mirë që është kryer me këtë garanci të madhe të SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Pavarësisht kësaj, e them përsëri me të njëjtën qetësi dhe qartësi që çfarë do loje të bëj me rregullat e lojës, që nuk do duhet t'i prek, përsëri kjo nuk do ta ndalojë dot dëshpërimisht kalimin e rotacionit drejt Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare. Ju kërkuat disa garanci të cilat një pjesë e madhe e tyre ju dhan nga qeveria ose nga partia qeverise në 5 qershor, në marrëveshjen e 5 qershorit. A janë të mjaftueshme ato apo sërish do thoni domun që na vodhën votat? Së pari nuk janë dhënë nga pala e majorancës. Ne jemi ulur në atë tryezë, jo si majorancë dhe si opozitë, jemi ulur si palë barabarta. Se kjo ishte arsyeja për cilën e sakrifikuam dhe u vendos një nga pikat e rëndësishme të Bundestagut. Kur jemi ulur në atë tryezë, jemi ulur si palë barabarta dhe si palët që do të ndërtojnë sistemin dhe rregullat e lojës mbi sistemin zgjedhor. Administrimi i zgjedhjeve është kodi elektoral. Nuk është asnjë ndryshim dhe një reformë madhore, por është një administrim në pikpamjen formale dhe juridike një çik më i përmirësuar. Kemi qenë bashkë, Ilir, kur kemi diskutuar sa përqind e shitblerjes së votës ndodh në ditën e votimit dhe në qendrën e votimit.
Unë e kam rrumbullakosur sipas përvojës time dhe kam thënë rreth 30% e dëmit të shitblerjes votës ndodh ditën e votimit dhe në qendrën e votimit. Sepse rreth 70%, le të themi kështu për mua ndodh jashtë dhe presioni ndaj votës familjare, votës së punësuarve, votës së bizneseve që gjobiten, votës së individëve që janë të varfër, të cilët tashmë e dinë që ka një treg të votës në shitblerje, kjo ndodh jashtë qendrës votimit dhe ndoshta shumë ditë përpara ditës së votimit, mos themi ndodh muaj përpara. Marrja e njerëzve me lista, përcaktimi administratorëve të pallateve si individët të cilët janë dhe emisarët e partisë, element pafundëm që mos zgjatemi ne tani, ndodhin para ditës votimit dhe jashtë qendrës votimit. Por gjithsesi, padyshim që identifikimi biometrik, që eliminon padyshim mbi vendosjen apo disa herë votimin e të njëjtit individ, që eliminon votimin me karta identiteti të prodhuara rishtazi për ditën e votimit, që ka ndodhur normalisht, që eliminon faktin që ata që janë emigrantë dhe nuk votojnë atë ditë që na ka ndodhur rëndom, pothuajse në të gjitha zgjedhjet, votojnë sikur janë dhe këtë eliminon. Kamerat në qendrat e votimit eliminojnë prezencën e të fortëve, të cilët gjithmonë kanë qenë armiku numër 1 i shtresës më të mirë të shqiptarëve, shtresës mesme, të cilët kur shikojnë këta individët në qendrat e votimit apo në oborret e tyre, tentojnë të mos hyjnë fare, votojnë sepse është një kosto morale, sociale që ata nuk duan ta bëjnë. Një familjar i shtresës mesme nuk shkon atë qendër votimi me këtë lloj prezence. Të gjitha këto janë element që shtojnë sigurin, po për mua shtojnë sigurin në nivelin 30%. Mbeten përsëri që në muajt në vijim dhe shumë shpejt, ndëshkimi i krimit elektoral është elementi i dytë i domosdoshëm sa i përket dhënies së mesazhit që ne po e ruajmë votën dhe po e prodhojmë mekanizmin e votës së lirë në Shqipëri, që është e fundit në Ballkanin Perëndimor, që jemi sot në situatën sërish të diskutojmë për zgjedhje të lira. Ndërkohë është folur shumë për votimin ose jo të emigrantëve. Ju jeni që ata të votojnë? Të votojnë aty ku janë, dhe a ka garanci që vota e tyre nuk tjetërsohet, nuk manipulohet? Diskutimi i votës dhe i dërgimit të votës tyre me post është një element teknik jo pak i rëndësishëm. Ata meritojnë plotësisht të votojnë për një arsye thjesht se Shqipëria ka jetuar në 30 vitet e veta të tranzicionit, përja ashtu këto vitet e fundit, besoj nuk e di sa mund të jenë eksaktësisht, një pjesë e madhe e produktit edhe konsumit edhe mbijetesës familjeve shqiptare ka ardhur nga remitancët, dhe le të themi të drejtën që forca financiare e emigrantëve duke ndihmuar familjet dhe duke investuar në Shqipëri, në 1 miliard në vit. Ka qenë tani do të kenë zbritur diku tek 600-700 milion. Ka zbritur. Normalisht është tregues dhe integrimit në jetën e tyre atje, është tregues dhe që i kanë marrë familjarët atje se në Shqipëri nuk jetohet më, janë shumë shpjegime të nivelit socioekonomik, por fair play, do thonim në terminologjinë anglosaksone, pra duke luajtur drejt, jo vetëm se janë shqiptarë dhe janë qytetarë dhe janë gjithashtu disa kanë edhe 2 shtetësi të Shqipërisë, jo vetëm se e duan këtë vend, por se kanë kontribuar financiarisht për këtë vend, ata meritojnë pa diskutim të votojnë. Pesha e tyre si vote përgjithshme, a do ketë një përfaqësi jo thjeshtësisht si një ministri pa buxhet, siç është ministri diasporës në këtë moment, që është thjeshtësisht një përdorje për fushat elektorale, aktualisht se nuk dihet absolutisht se për çfarë ekziston ministri për diasporën, përveç se për të organizuar të votojnë sot. Nuk është kjo pesha e tyre. Pesha e tyre ata duhen parë si investitor, ata duhen parë si rrjet i rëndësishëm që lidh investimet dhe tregon Shqipërinë e vlefshme dhe për rrjetet që ata kanë në vendet ku jetojnë, janë njerëz suksesshëm atje ku kanë shkuar në shumicën e tyre dhe ja kanë dalë mrekullisht. Pra, pesha e tyre jo vetëm një ministri diaspore e kësaj natyre pa buxhet, po duhet jetë një peshë që edhe në Parlamentin shqiptar mund të përcaktohet. Unë kam qenë në takimin që kemi kryer në Partinë Demokratike me një përfaqësi të diasporës së Shtetet Bashkuara dhe kemi bërë propozime të mirëfillta sa i përket edhe lehtësirave financiare të investimeve që vinë nga diaspora. Pra, ata duhet trajtohen me prioritet nëse vinë dhe investojnë në Shqipëri me një prioritet të fiskut, të tatimeve dhe gjithçka e tjetër, por dhe me një prioritet përfaqësimit tyre në Parlamentin shqiptar, që është një ofertë që ne do ta japim për gjatë fushatës tonë. Ndërkohë, gjatë 2 viteve të fundit ju keni qenë një partizane e listave të hapura.
ajo që konsiderohet si opozitë parlamentare e mbështet këtë idenë tuaj, madje e kanë artikuluar, tani po diskutohet në Komisionin e Ligjeve. Jeni dakord që donë lista të hapen? Unë mendoj që në këtë moment diskutimi i listave të hapura, përveç se kemi kontribuar, ka kontribuar Partia Demokratike, ka kontribuar Grida Duma si Partia Demokratike, ka kontribuar kryetari i opozitës, duke thënë parlamenti dy dhomësh, me senat, listat e hapura e tjerë, të gjitha këto, nëse sot shoqëria shqiptare gjen një humus të gjerë për të treguar që listat e hapura i shërbejnë demokratizimit vendit, e kemi bërë ne këtë diskutim. Nuk e kemi bërë këtë diskutim që t'jetë një thik pas shpine. E kemi bërë këtë diskutim dhe e kemi ndërgjegjësuar shoqërinë. Pse është thik pas shpine? Sepse meriton si diskur dhe modelin e listave të hapura meriton ta bësh në nivel referendar me të gjithë qytetarët shqiptar, pas një diskutim. Nëse sot ju dëgjoni listat hapura, këtu djalli fshihet e detaj. Për cilat listat hapura po dëgjojmë sot? Se ky është slogan. Se unë personalisht kam folur për listat hapura nacionale. Që do të thotë, ata individ që kanë bërë... Gjithë Shqipëria, gjithë territori i Shqipërisë jetë një zonë elektorale. Kjo është lista, për sistemi i Kosovës. Kjo është listë e hapur. Listë e hapur që demokratizon shoqërinë dhe demokratizon dhe politikën shqiptare. Por kjo është ajo që kam thënë unë. Dikush tjetër mund të ketë folur për majoritar, etj. Çfarë po diskutohet sot? Sot po diskutohet një slogan, listat e hapura. Dhe absolutisht me cilin model. Në qoftë se ne do të shkojmë në modele të tjera të listave të hapura, a rrezikojmë që të theksojmë modelin e hyrjes së të fortëve në parlament, sepse ata në terrenet dhe në territoret e tyre kanë fuqit, bëjnë presion? Pra cili është slogani? Sot ne ende vëmë në diskutim marrëveshjen e 5 qershorit, që është themeli dhe embrioni i votës lirë, dhe unë kam një shqetësim madhor, Ilir. Në Shqipëri, ne shpesh i vëmë emër të bukur gjërave, dhe pasi ja vëmë emrin e bukur dhe i formalizojmë në letër, aplikimi i tyre është një dramë, është një rënim. Por nuk kemi rënuar vetëm faktin që nuk e kemi bërë realitet. Ne kemi rënuar dhe besimin e njerëzve. Unë e kam një shqetësim të madh që nëse ne shkojmë drejt një sistemi që sot quhet listat e hapura, por përsëri nuk kemi siguruar embrionin që siguron çfarë do lloj liste një herë. Cilën do listë, cilin do model, që është vota e lirë, ne rrezikojmë 2 herë më shumë se sa me listat e mbyllura. Pse rrezikojmë? Sepse i bëjmë shqiptarët besojnë që përsëri, edhe kur ndërmerret një hap, i cili duket që është vetëm në dukje hapi i dur, ne përsëri dështojmë. Pra nuk pas ka sistem që i bë ka derman, le të themi kështu në gjuhën folkloristike, realitetit shqiptar. Çdo gjë që të realizohet kërkon mjetet e veta të aplikimit mirë. Nëse sot vjet në diskutim marrëveshja 5 qershorit, nëse listat e hapura nuk kalojnë si model me një referendum mbar popullor, nuk janë listat hapura. Ky është shqetësimi. Unë besoj që keqja e listave të hapura në një sistem proporcional rajonal. Po, që mos jemi të vështirë me termat. Që do të thotë listat hapura në çdo rajon. Pra siç është tani, mos jetë renditja që kanë vënë Çfarë kryetarët. diferencë ka? Çfarë diferencë thelpsore ka? Çfarë diferencë thelpsore ka? A do t'i përcaktoj përsëri Rama se kush është në listën e hapur të atij qarku? Çfarë diferencë ka? Përveç se thekson sot për mua thekson sot që ai që ka më shumë efekt në territor mund të marrë më shumë vota. Kush kanë sot në territoret e varfra më shumë mundësi të fitojnë votë? Kush ka sot? Pa e siguruar votën e lirë. Kush ka sot? Shpyetje thjesht, retorike. Cili është ai shqiptar që nuk e di, që pa siguruar votën e lirë, dhe duke vënë në diskutim edhe kaq sa ju thash pjesën e kodit që mbulon vetëm 30% të kësaj sigurie, se kodi elektoral është administrim. Nuk kemi shkuar akoma kem dëshkimi. Ku është shembulli i dëshkimit që mos guxoj njëri të shkojë të shesë dhe të blerë votën jashtë qendrës votimit? Ku është? Ku pamne deri sot që çdo individ i cili do përfshihet në këto grupimet e të fortëve, që dihet se kush janë, kudo, ky do ketë frikë se mos ndëshkohet, se ka dhënë një model. Po nuk ishte nëse do ishte proporcional kombëtar? Sigurisht që jo, se proporcional kombëtar është një listë me 140 individ, ky është sistemi i Kosovës, dhe dikush në Saran, dhe dikush në Kukës, dhe dikush në Tropoj, dhe dikush në Vlorë, voton për ata personazhe dhe për ato personalitete që i ka parë të bëjnë politik. Nuk i ka njohur thjeshtësisht nga interesat aty.
voton së pari për ata që i ka parë të bëjmë politik, ne e dim shumë mirë se sa politik kanë bërë ata me rekorde kriminale në parlament. Politik kanë bërë zero. Influencë kanë pasur shumë. Politik nuk e njohin fare. Por ata din, dhe une e mbaj mund, o do këtë qenë 2014-2015, unë kam dëgjuar Ramon që thoshte, këto pra do populli se prandaj i votoj. Jo, nuk i desh populli, ja ofrove ti. Dhe populli s'pati qartë bënde. Ja qove ti në teren, atë si vjelsin e votave të tua. Dhe s'pati qartë bënde. Prap, këtë gjë do dëgjojmë? Që këta desh populli, unë jam e bindur që populli nuk ka qartë bënë kur oferta është kjo. Dhe në atë rajonalin, oferta do t'jetë prap kjo. Sepse tendenca e tregon që sot. Kush është tendenca? Çfarë tentoja i të bënte? Dhe pse do t'a prishi marrëveshjen e 5 qershorit? O tenton t'a prishi? Pak e rëndësishme është për mua. Në perceptimin tim nuk ka asnjë lloj problemi çfarë do lloj të bëj Rama. Të prish rregullat e lojës tani etj. Është në dëshpërim, unë e kuptoj. Por pak rëndësi kanë fund fare, pavarësisht të gjitha këtyre nuk më impresionojnë fare. Pse nuk më impresionojnë? Sepse gjithçka nga faktorët është sot një rotacion i ndodhur. Gjithsesi, çfarë desh të bënte me kodin elektoral që e zgjati pafund? Dhe që në 8 muaj nuk po bënte rezultat. Donte të kapte komisionet zgjedhore. U lodh qytetari shqiptar duke dëgjuar ne që flasim për reformë zgjedhore, për kod elektoral, për komisione zgjedhore, por e vërtetë është që u lodh. E vërtetë është që duhet flasim shumë më tepër për element tjerë të zhvillimit. Por në fund fare, kjo është koka e problemit apo embrioni i problemit. Në fakt është dhe një rekomandim i OSBE-Odirit që komisionet duhet të jenë të depolitizohen, të departizohen. Po pra, emri është kështu. Por fakti është një tjetër. Është njësoj si demokracia shqiptare. Kemi demokracinë në Shqipëri? Emrin e kemi që jemi demokraci. Më thoni një individ vetëm që e beson që këtu ka demokraci. Këtu ka rregulla loja. Ka demokraci në këtë vend? Në kuptimin më të madh fjalës, nuk ekzistojnë as institucionet që kontrollojnë njëra tjetrën, që duhet ishin së pagu formalisht. Sot s'ke gjykatë kushtetuese. Sot ke një parlament i cili vazhdon me më pak deputet se ç'duhet jetë dhe vetëm me një palë, me një parlament monopartiak. Kjo është nga pikpamje politike, po ke drejtësi në këtë vend sot? Po ke institucione në cilat ti të shkosh ta kërkosh nëse nuk e merr tek i parit, bësh ankimimin tek i dyti? Sa zgjat një proces për të marrë drejtësinë sociale, asistencën sociale, ndihmën ekonomike, sa zgjat një proces? Ku shkon ai ndihmës ekonomike dhe tankohet kur nuk e merr? Te koeficienti këtyre që e fshehin sepse nuk ja dhanë ose sepse ja dhanë, sepse po i përdorin për fushat edhe ndihmat ekonomike? Ka ndokush që beson sot që në Shqipëri ka rregulla loje dhe demokraci? Jo. A është shkruar që jemi në sistem demokratik? Po kështu është. Por problemi i të shkruarës nga e thëna në të bërë, ecën një det i tërë në mes. Dhe ky det i tërë po na ndan gjithmonë më tepër midis faktit dhe... Në fshatin X apo Y, mësuesit e fshatit numëronin votat dhe të ishin komisioner. Në qofse ne të dy do pranojmë ironinë që mësuesit e fshatit nuk janë zgjedhur politikisht, të fshatit sidomos. Të fshatit sidomos. Sepse atje, një mësues me një rrogë e cila nuk është rritur që nga koha që kemi qenë në pushtet, nuk është rritur rroga, ai të shkojë të bëj aq kilometra për një shkollë fshati me ato kushte, pa diskutim është emrim politik. Nuk ka hyrë ke portali, përgjithsisht. Por dhe këta që kanë hyrë në portale dhe kanë aplikuar, janë të pafundme ankesat se si nga njëri te tjetri nuk lëviz fare pikët, por lëvizin militantizmi politik. Ka ndokush që beson që policia nuk është e politizuar? Ka ndokush që beson që edukatorët e kopsheve në përbashkit që emrojnë nuk janë politizuar? Ka ndokush që beson sot që për të hyrë në administratën publike nuk duhet njohësh dikë në Partinë Socialiste? Zero. Kjo është një bisedë shterp që bëjmë ne. Dhe të thuash që administrata është e depolitizuar, kur së pagu në të gjitha bashkit, statusi në nëpunësit civil është përmirësuar me 1% në 7 vite, dhe vazhdojnë atje dhe gëlon absolutisht zero në nëpunës civil të ruajtur me status, kur në administratën publike qendrore në kryeqytetin e Shqipërisë, akoma jemi në nivelin 30-32% që janë specialistë dhe profesionistë të cilët nëse duhet ishte të timbrojë statusi, duhet ishin drejtor, po kanë përfunduar specialistë dhe drejtor janë ata militantët e partisë. Ky është realiteti shqiptar dhe me këtë realitetin shqiptar ne nuk duhet bëjmë sikur. Pra kjo administratë, e cila për mua shumë shpesh nuk do të jetë politizuar, por detyrohet të jetë politizuar, do të jetë ajo nga e cila do përzgjidhen komisionerët, e pamundur. E pamundur. Dhe kjo nuk mund të ndodhte. Kur të vi momenti që realisht ne të kemi një administratë
të lirë nga politika, se këtu jemi mbrapa edhe me Kosovën madje. Kosova e ka më të mbrojtur administratën e vetë, më të mirë paguar, më të rritura rrogat vit pas viti. Nuk bëhet fjalë atje për inflacion, bëhet fjalë për rritje rroge në përqindje të vërtet. Se nuk bëhet diskutimi me 0.3 apo 0.4 pikë kur rritet një pagë, se vetëm inflacioni është 3 fishi më shumë. Po, mësuesët dhe mjekët e kanë diku te 40% më shumë rrogën krahasuar me homologët Shqipëri. Pa diskutim. E jo vetëm ata, profesorët, pedagogët, specialistët me vjetërsi pune, midis 2 edhe 10 viteve diferencojnë. Në Shqipëri, midis 2 dhe 10 viteve diferencimi është shumë i vogël në pagë. Ne tentojmë të mbajmë njerëzit në dhunën e mekanizmit varfërisë. Varfëri është për një shtresë të mesme, i cili ka bërë kaq shumë karrierë, ka investuar kaq shumë tjetë ai që është, me shkollim dhe me gjithçka tjetër, dhe ne shkojmë tek paga, ju a them në fakultete. Një pagë 60.000 të reja apo 70.000 të reja për një individ i cili ka bërë master apo doktoratur jashtë që i ka kushtuar 10 fishi i 5 viteve sikur të punoj çdo ditë, është një turp. E ketë pa mundur të mbash ashtu në atë nivel. Nuk mundet ai të jap maksimumin, kur ai nuk po merr dot mbrapsht as investimin financiar, jo më investimin profesional të krijimit edhe gjithçka tjetër. Pra në këto kushte ne nuk mund të flasim dot për një administrat që qëndron mbi politikën. Është absurd, është hipokrizi, është një mëkat që e bëjmë këtë diskutim. Që ka mbetur në këtë diskutim sot këtu administrata është përkeqësuar, pa asnjë dyshim. Dhe që nuk mund të jetë sot ajo të marrë barrën dhe përgjegjësinë që të ruaj standardin e zgjedhjeve, jo boll. Boll ruan vetveten aty në punë, duke u përgjigjur flamurit partisë, që në fakt është flamuri rilindjes. Por në ndërkohë një temë tjetër shumë e diskutueshme është ajo e shmangjes së koalicioneve. Do në është bërë propozimi që të shmangen koalicionet. Ju si e shikoni këtë? Jeni dakord që gjitha partitë do të për politie e madhe. Dua që juve mos deklaroni që jeni bashkë. Kjo është shmangim koalicionet. Do me thënë, ne do im në zgjedhje, unë dua që ju që jeni koalicioni madh opozitar, që sot me shifra, thot Rama, jeni më shumë se unë, nuk ju letë deklaroni që jeni bashkë. Nuk ka ndodhur. Unë kam pyetur në kolegë ndërkombëtar dhe kudo tjetër nuk ndodh. Është një precedent në Gjergji, një precedent në të cilin Komisioni Venecias reagoi dhe tha, nuk ndalohen dot. Nuk mund të lihet e hapur që mos ketë koalicione parazgjedhore, po t'i ndalosh me ligj, Komisioni Venecias në rastin e Gjergjis ka thënë jo dhe pikë. Nuk ndalohet, është një vullnet i palëve. Po ndalohet për arsye teknike, sepse një flet votimi, nëse do ishte në koalicion, dhe ju supozojmë keni një numër pafund, gati pafund të aleatësh, atëherë duke shtuar listën e secili do ishte një flet votimi. Ky është një rebus teknik, i cili mund të zgjidhet po ashtu teknikisht, ku çdo ke partinë, voton numrin e partisë, voton numrin e individit. Nuk ka 100 flet. Nuk ka një voton ke partinë, numrin e partisë, voton numrin e individit. Nuk ka nevojë fare të kesh 100 flet. Ke numrin e partisë, o fletën e partisë dhe anash ke numrin e individit. Po tani ne mund të flasim shumë për këtë, Ilir, ky nuk është fare problemi. Teknikisht zgjidhen gjithmonë problemet. Pra, do me thënë, nga numri fletëve nuk po bëjmë dot koalicione. Nga që kemi shumë flet atje dhe nuk dim se si të shënojmë 2 dhe 7. Këto zgjidhen, edhe zgjidhen dhe në mënyrë teknike, po dhe zgjidhen dhe me agrimente të mëdha. Nëse partitë e vogla me normalitetin dhe probabilitetin e fashës tyre zgjedhore, do të paraqesin kaq emra apo aq emra. Këto janë risi të mëdha në fakt për të diskutuar vetëm pak muaj para zgjedhjeve apo pak ditë para zgjedhjeve. Pse ndodhin gjitha sot? Pse mori kodi zgjedhor muaj? Dhe sot të gjitha duhen diskutuar zgjidhja e sistemit, reformimi i sistemit, koalicione duhen diskutuar brenda një dite. Kuptojmë çfarë shëmtie është kjo në Shqipëri. Çdo gjë e bërë si në krizë, si në moment fundit. Asgjë e menduar. Bëhen rrugë, hapet prap kanali për ujësjellsin. Bëhet rruga në të djathtë hapet për ujësjellsin, në të majt hapet për elektrikun, qahet një rrugë 7 herë ku kalojmë unë e ti, besoj këto ditë e kemi parë, dhe nuk ka askush një ndëshkim pse mërzotrit ti një investim mund ta shpërdorosh 100 herë dhe e bën si ditën e fundit. Pse çdo gjë bëhet në Shqipëri si ditën e fundit? Ç'është ky turp i zi me historinë e shqiptarëve? Asgjë s'mund parandalojmë dhe parashikojmë ne. Po pse për çfarë qeveriset? Nëse qeveriset se ke strategji, parashikon, parandalon dhe mirë ndërton, se këtë e bën çdo njeri këtë kaosin.
del dikush, i hedh asfalt rrugës se e ka me zhavor, nuk kalon dot aty, asfaltin sipër. Dhe e bën nga vetja. Ktu pastaj ti mund të shkosh ta hapësh prap sa herë të ndalon, sa herë të prishet diçka. Po kjo është kur e bën në kaos, kur e bën askush me strategji. Dhe pse ne sillemi me Shqipërinë tonë sikur jemi dita e fundit, dita e qametit gjithmonë. Çdo me thënë kjo të ndryshojmë sistemin sot brenda ditës, brenda natës, përgjigju ti tash ti. Dhe me kë po e bën këtë ndryshimin e sistemit? Me popullin shqiptar nuk po e bën. Me palët politike nuk po e bën, me kë po e bën? Me vetveten? Ka mundësi që ndryshimi të ndodhë me vetveten? Numrat që janë në parlament. Numrat, edhe njerë sasia s'ka për ta ndryshuar kur cilësin. Por përveç kësaj, ata nuk janë palë politike. Ata nuk janë palë politike. Përfaqësojnë një parti politike? Nuk janë palë politike. Po tenton ta bëjmë me vetveten, sa aty nuk ka. Dhe argumenti më i thjeshtë se pse nuk janë palë, dhe s'kan as në vëmendje ata që janë atje, që gjoja bëjnë, sikur mund t'i kundërshtojnë ndonjëherë. E shikoni unë çfarë propozime ka? Të rrisin pragun e partive të vogla 3, 4, 5%. Nëse do të kishin interes demokracinë e vendit, ata nuk do të shkonin dhe diskutonin me Ramën sot që të rrisin pragun e partive të vogla. Pra ta bëjnë krejtësisht pamundur demokracinë e partive të vogla. Që edhe sot ne e dim që pragu është i lartë për partitë e vogla, ose së paku partitë e vogla deklarojnë kështu. Dhe këtë kush e bëjnë? Ata që sot janë pakic. Në parlament, pakica propozon të rrisë pragun e vetvetes, që në këtë moment ka rënë komplet argumenti që ata përfaqësojnë një palë që i intereson vetja, ose aj sa që kanë aty brenda mundësi të përfaqësohen gjoja si kundërshtar. Nuk janë kundërshtar. Janë në shumicën e tyre duke bërë thjeshtësisht një lojë te Edi Ramës që është fatkeqësi që po e bëjnë. Por ndërkohë, unë kam ngul që ata janë në parlament dhe kanë marrë mandatet që ju kishit. Keni një shenjë pendese, do unë një lloj, le të themi një mea culpa që i lat ato mandatet. Kjo është një çështje. Unë mendoj që lënia e atyre mandateve erdhi si pasojë e një situate makro që ishte heqja dhe zhdukja e gjykatës kushtetuese. Është shumë shqetësuese për një parti politike të bëhet një organizatë qeveritare. Në qoftë se një parti politike ka vetëm drejtën e fjalës, nuk është më një parti politike. Do të theksoj këtë shumë shpesh për të kuptuar atë sakrificë sui generis që ne bëmë me mandatet. Sepse ne nuk mund të përfundonim si individët që vetëm thonin dhe vetëm denonconin parlament. Këtë mund ta bëj shoqëria civile, mund ta bëj media shumë mirë. Partia politike ka detyrë të imponohet, të bëj që disa gjëra të ndodhin, të kërkoj llogari qeverisë dhe ta vendos me shpatulla pas muri. Kur qeveria nuk e bën këtë, ekziston një institucion tjetër, kur parlamenti nuk e bën këtë, ekziston gjykata kushtetuese. Kështu është ndërtuar sistemi demokratik. Po me zhdukjen e gjykatës kushtetuese ti nuk e imponon dot më. Dhe atëherë çfarë përfundon thjesht? Përfundon thjeshtësisht një parti me drejtën e fjalës nuk mund të zhbëhesh, sepse sistemin kanë vendosur ta zhbëjnë. Atëherë çfarë bëm? Dolëm nga sistemi për të rindërtuar sistemin. Nuk është e thjeshtë, është sui generis, është për herë të parë në këtë kuptim të mirëfillt, por e bëm këtë vetëm për të ndërtuar sistemin. Pastaj, që pati disa individ që me ndërgjegjen e vet që ndruan aty pavarësisht vendimit në grup Partisë Demokratike, është plotësisht ndërgjegjen e tyre, është në çështjen e tyre, do të paraqiten ato para shqiptarëve. Dhe po paraqiten para shqiptarëve dhe po e shohin se si po paraqiten para shqiptarëve. Tani, në këto kushte, unë nuk kam gjykime individuale, sepse në politikë secili e merr përgjegjësinë dhe përgjegjësinë e merr sidomos përballë votuesit. Por aktualisht nuk po i shërbejnë dot as vetvetes që të mund të konceptohen si kundërshtarët e Edi Ramës në asnjë element. Në situatën kur propozimi për shmangjen e koalicioneve paraelektorale kalon në parlament, ju si mendoni, si duhet gjithë partitë duhet dalin në vete, apo opozita do krijojë një subjekt të vetëm elektoral? Unë mendoj që absolutisht asnjë lloj makinacioni, dhe këtu kemi për të qenë, në cilin dorë variabël, që do të tentojë Rama në këtë dëshpërim, nuk e përçan dot koalicionin opozitar. Mënyra se si do të paraqitemi, do të jetë një mënyrë plotësisht kohezive, unitare, pa asnjë lloj mënyre nuk do të gjetë dot Rama për të përçarë koalicionin opozitar. Është i gjithi unit, i fortë dhe thoni dhe para se të diqnit mandatet, por ndodhi që filloi me para se të diqnit mandatet të dilin nga parlamenti. Kështu thoshte që nuk do opozita është e gjitha e bashkuar e kështu me radhë. Por filloi tregu i gjës.
Mendoni se opozita është tani partit skenari Ramës politike. është i lexuarit, është i tillë që po tenton me çdo çmim të maksimalizoj energjitë e veta, duke futur garë me listat e hapura edhe brenda strukturave të veta, ndërsa të dalë subjekti parë, të marrë mandatin dhe pastaj sërish të filloj tregun e gjës, së gjallë. Së pari, kështu thonim dhe atëherë, që ka individ dhe do të ketë gjithmonë individ, që mund të kenë interesin personal, mbi interesin dhe misionin më të madh se sa vetvetja, as mund ta mohojmë dhe as do të mund ta ndalojmë përgjatë gjithë historisë politikës. Do ketë, ka pasur dhe nuk është për herë të parë që ndodh ky lloj zhgënjimi. Por kjo nuk i ndryshon asgjë se kush është opozita. A ka individ të cilët vazhdojnë rrugën e vet dhe bëjnë hapa të cilët janë të ndëshkueshëm për sa i përket disa misioneve? Patjetër që ka dhe do të ketë gjithmonë. Janë ata që do të përballen me këtë. Në këtë sens, nuk i lëvizim asgjë dhe nuk i ka lëvizur asgjë që ne themi opozita është e bashkuar. Partit opozitare, koalicioni opozitar është i gjithi i bashkuar dhe do të vazhdojë me siglën e një unifikimi solid. Dhe këtë soliditet nuk e lëviz asgjë. Këtë ju them unë. Votat, ju siç e shikoni sot, diskutimi nuk është nëse janë votat apo jo në parlament. Diskutimi është lojra që bën Edi Rama. Se nuk është ky. Fuqia që ka apo jo ai ta shkatërroj marrëdhënien e tij me ndërkombëtarët. Ju e keni parë ambasadoren amerikane këto ditë sa hapur tregon që via po shkelet keq në rast se marrëveshja 5 qershorit nuk miratohet ashtu siç është. Ju pat që komisioneri për zgjerim ju drejtua qeverisë shqiptare dhe i tha kujdes se nuk bëhen lëvizje të tilla pak kohë para zgjedhjeve. Gjithë ambienti ndërkombëtar po thot sot që këto lojra janë lojra që nuk lejohen para momentit zgjedhjeve dhe tani. Pra, nëse ka pasur një palë zgjedhje që janë fituar me të gjithë ndërkombëtarët kundër, nuk besoj që kemi ende në këto 30 e ca vite tranzicion, prandaj le të jemi të qartë që sot Rama është në delirin e tij, i cili është një delir që shënjon rënien e tij. Në këtë kuptim, se si do të jetë formula që do shfaqemi ne në atë moment, ma lejoj që ta kemi, ta them në atë moment që do ta kryejmë, sepse nuk është etike që unë të jap as edhe qasjen time përpara momentit që do të marr formalizim zyrtar çdo përgjigje ndaj çdo lloj tentative të Ramës për të ndryshuar rregullat e lojës. Një nga nismat më të fundit që keni marrë si Parti Demokratike, si donë edhe kryetari Lulzim Basha, është hapja e Partisë Demokratike, thirrja e atyre që janë larguar, që të vinë, një apel i vazhdueshëm, po kam përshtypjen se gati askush nuk i është përgjigjur këtij apeli. Nuk e di kush është askush. Di t'ju them që hapja e Partisë Demokratike është një gjë dhe maksimizimi i saj është një gjë tjetër. Sa i përket ardhjes dhe përfshirjes më aktive, do ta quaja unë, të gjitha aseteve që ka Partia Demokratike. Ky për mua është maksimizim, jo hapje. Kush është demokrat. Kush ka qenë demokrat, është demokrat. Kush nuk ka dashur të sillet në benefit Partisë Demokratike ka bërë zgjedhjen e vet. Nuk është. S'është më. Pra, janë elementë të cilët, në qoftë se ju thoni asnjë, unë nuk e di kush është asnjë. Se ka, pa diskutim, edhe në qarqe, edhe në qendër, individ të cilët janë bashkuar tashmë Partisë Demokratike dhe që kanë qenë kontributor apo në poste të caktuara dikur në të kaluara në saj. Por unë këtë nuk e quaj hapje, Ilir, unë këtë e quaj maksimizim. Një individ i vetëm, sado 1 milimetër mundësi apo 1 gram mundësi të ketë për të kontribuar në ikjen e Edi Ramës, është domosdoshmëri të gjithë jemi në të njëjtin front. Ky lloj maksimizimi duhet të vijë dhe duhet të bashkërenditet me sakrificën e tyre që kanë bërë 7 dhe tani 8 vite opozit në lind parë dhe nuk ka qenë një sakrificë e vogël. Nga oscilacionet, nga të paditurat, nga të papriturat, tek presionet, tek bizneset e tyre, tek presionet në vendin e punës, tek heqjet nga puna, tek presionet në familjarët e tyre, tek ata që kanë qëndruar në protesta, tek ata që kanë qenë palca kurrizore e Partisë Demokratike, këta janë të parët dhe për mua duhet jenë të parët dhe kjo nuk duhet të ndryshoj dhe kjo nuk mund të ndryshoj. Sepse ne jemi partia që përprodhon rregullat e lojës, jemi dhe partia djathtë që rregullat e lojës duhet i kemi themel. Dhe rregullat e lojës janë ata që kanë kontribuar më shumë,
Ata që kanë sakrifikuar më shumë, duhet jenë të parët, dhe renditja e tyre nuk duhet të diskutohet, përkundrejt asgjë tjetër. Po bëhet fjalë dhe për njerëz që kanë sakrifikuar dhe dikur në periudhë dhe shumë më të vështira ekzistenciale të Partisë Demokratike, kanë parasysh vitet 96, 97. Nuk them që nuk ka të tillë. Jo që s'them që s'ka të tillë, por janë ata në fundamentin e krijimit të asaj partie. Padyshim që janë eksperienca, janë tradita, janë trashëgimia e saj. Dhe ata që janë të tillë kanë qëndruar në Partinë Demokratike dhe kanë ditur të japin këshilla në momente kritike dhe në momente të mira. Siç mund të them që në momente të mira disa prej tyre janë treguar aq të fisëm sa që nuk janë afruar, por në momente të këqija kanë qenë aty. Dhe kjo lloj fismërie duhet respektuar shumë politik, sidomos në politik, që është arti i makiavelizmit. Të kesh njerëz të tillë, ata duhet jenë të parët në fakt Ilir. Nëse ka të tjerë të cilët her pas here shikojnë që duhet afrohemi vetëm në momentin e saj të fitores, duhet pasur kujdes, dhe këtë nuk e them unë si një individ me këto norma, me këto parime, se nuk është çështja a do të vendos gjë në këtë sens. Por mendoj që kështu do duhet ishte. Pra, ka pasur themeltar Partia Demokratike, figura të shkrimit, mendimit, të qëndresës, të cilët kanë qenë në protestë dhe mrekullohesh kur i shikon protestë bashkë me njerëz që nuk vinë fare, vjen në parë, po janë aty. Politika mbi të gjitha është edhe një marrëdhënie besimi, mbi të gjitha marrëdhënie njerëzore. Çfarë duhet bëhet don që këta njerëz të vinë, që të kenë besim, që të krijohet don qoftë edhe ato që kanë kaluar, don të hidhen pas, don të jetë si një e keqe që ka kaluar. Çdo forcë politike maturon vetveten përgjatë kohës. Ky është çasti që ne të kuptojmë të gjithë që pa dyshim jemi më të mirë dhe më të mirët. Pa dyshim nuk mund t'i lejojmë vetes absolutisht asnjë lloj reflektimi dhe dyshimi kur ke përballë një të keqe shumë të madhe që është Edi Rama. Ky është tabani një si fillim. Nuk mund të pranohet më. Ju do thoni, a do gjendet perfeksionimi nga ana tjetër? Duhet marrësh pjesë për ta perfeksionuar diçka. Është shumë e thjeshtë në Shqipëri të kritikosh. Unë jam e bindur që e shikon ti në çdo ambient të jetës tonë. Kritik, ankimim. Nuk funksionon jeta dhe rregullimi i saj dhe perfeksionimi i saj në rast se ne nuk do të kemi njerëz që do ta kuptojnë që kanë misionin dhe detyrën që përveç se të kritikojnë edhe të rregullojnë diçka. Pra, nëse ka gjëra për të kritikuar, hajde të kritikohemi brenda shtëpisë tonë të madhe. Dhe duhet bërë kjo. Edhe unë e kam bërë këtë, por brenda. Dhe ky është themeli i ndërtimit mirë. Nuk është e kollajshme të jesh në politik. As është e thjeshtë, por ama është shumë më e thjeshtë të kritikosh dhe mos bësh asgjë përkundrejt saj nga jashtë. Ja them këtë studentëve, ja them këtë atyre të rinjve që e ndjekin pak politikën se mendojnë që janë zhgënjur dhe meqense u zhgënjem apo tërhiqem. Po kush do ta rregullojë këtë botë? Kush do ta rregullojë këtë partinë politike, këtë organizatën? Kush do ta rregullojë në fund fare? Duke kritikuar nga jashtë, çfarë prodhon? Një palë të pakënaqur andej dhe një palë të mbyllur këtej. Kaq. Pra, ata që njohin Partinë Demokratike, të gjithë do jenë dhe janë sot në çdo moment gjithmonë më afër. Dhe e kuptojnë që ky është një moment që duhet shtrënguar gjithçka, çdo pikë fitore se cila ka ndodhur. Ata që duan që politika të përmirësohet duhet të vinë dhe ta provojnë një herë se si është të bësh diçka në atë dimensionin që e kanë kritikuar shumë. Në Shqipëri, politika influencon në jetën e përditshme. Dhe politika bëhet në parlament, zonja Duma. Por edhe në parlament. Unë një njerëz që shkëlqejnë edhe jashtë parlamentit. Edhe në parlament. Në një vend normal bëhet në parlament. Në një vend normal, po. Dhe gjithë synojnë që duan të merren me politikë të hynë në parlament. Jo vetëm, sepse janë postet ekzekutive janë shumë herë më të rëndësishme herë pas here. Dhe tani ju keni nisur një procedurë për përcaktimin e atyre që aspirojnë për të hyrë në parlament. Ju duket procedura e duhur kjo? Ne po tentojmë të ajustojmë, të rregullojmë disi ose t'i afrohemi nëpërmjet kësaj procedure asaj që është lista e hapur. Në fakt, po marrim propozime në çdo nivel antarësie të Partisë Demokratike, cilët mendojnë demokratët që i përfaqësojnë. Emra konkret nga zona dhe nga individët që kanë parë nëpërmjet medias dhe jetës publike.
Pra, absolutisht çdo antar ka të drejtë të propozoj një emër që e konsideron që e përfaqëson. Dhe pastaj nga çdo degë e Partisë Demokratike, këto propozime do të mblidhen dhe do të klasifikohen vetëm në normat e integritetit, pra mbi disa kritere kanë pasur të propozuarit rekorde kriminale, element të parasëzes, korruptiv, etj. Pas kalimit të këtij filtri, kjo listë përsëri do t'i kthehet demokratëve, të cilët do të kenë, mendoni, një mekanizëm që është 20% vot kontestueshte, kë nuk duan. Pra, një filtr i dytë. Në këtë kuptim, unë besoj që ta shtrish totalisht vendimarrjen tek antarësia është pothuajse afër shkuarjes së listave të hapura nacionale. Kjo është ajo që po ndodh dhe do të vijojë deri me datën 25 korrik, do të mbyllet dhe do të fillojë procesi i diagnostikimit apo parjes së integritetit të këtyre figurave të propozuara dhe pastaj do shkojë përsëritet tek demokratët. 20% e përfaqësuesve të listës do jenë në decencën, le të themi, të kryesisë Partisë Demokratike dhe propozimeve për të ardhur nga shoqëria civile, hapja, rinia, intelektualët, elita e vendit. Besoj që është një kombinim që duhet dhe mendoj që do duhet të sjellë një kombinim shumë përshtatshëm për të pasur ekipin fitues. Pra, 80% e ardhur nga demokratët, 20% hapje e partisë drejt shoqërisë. Dhe kjo tashmë është e përcaktuar me kuotë, me numër. Dhe besoj që momentin që i vendosim diçkaje një numër, i kemi vendosur dhe vetes detyrimin për dhënë llogarinë ndaj kësaj, sepse është e matshme. Besoj që ky është një proces që do ta ndihmojë shumë ndezjen e motorrave dhe përcaktimin e atyre që unë në mënyrë metaforike i quaj kuajt fitues. Po gjithsesi folëm për ekipin, liderin e keni, po për programin, mbi të gjitha për programin. Kur hartohet dhe cilat janë kolonat e tij? Programi i Partisë Demokratike i ka kolonat që është liberalizimi apo çlirimi i ekonomisë, kemi thënë. Ekonomia, çdo esencë, në çdo element, po kur të flasim për shëndetësinë, po kur të flasim për arsimin, po kur të flasim për administrimin e territoreve, ne do të kemi në themel rritjen ekonomike të vendit dhe shpërndarjen e saj në individ. Nuk është çështja të flasësh me shifra të mëdha. U rrit produkti vendas me kaq përqind. Përqindja nuk i thot asgjë shqiptarëve. Fermeri shqiptar apo zonat rurale që merren me bujqësi, që sot e hedhin produktin shqiptar në lumenj në fusha, se s'kan dhoma frigoriferike, se s'duat tani të filloj të diskutoj në detaj, do të ishte një diskutim tjetër ky. Të gjitha përfaqësimet e sektorëve ekonomik do të kenë atë që është oferta e tyre ekonomike konkrete në shifra reale në xhepin e tyre. Nuk është më çështja të flasim me do të subvencionojmë 100 milion euro bujqësinë. Këtë e kemi thënë më përpara. Kjo do të shpërbohet dhe do të tregohet se cili fermer kundrejt cilave kritere dhe kushte sa do të marrë realisht në xhepin e vet për produktin bujqësor. Si do t'i ndihmojë ata ulja e çmimit naftës për produktin bujqësor. Sa në vitin e parë, në vitin e dytë e kështu me radhë. Si do të rivendoset transparenca e koeficientit për ndihmën ekonomike. Si do të shkojë bursa e studentit tek ekselentët real, etj. Por ne do ta shpërbëjmë programin dhe kjo është ajo që po ndodh, jo vetëm në taksën e shesh që e kemi thënë që është 9% dhe që do jetë një taksë dhe e vetme, jo vetëm në thjeshtimin e sistemit taksimit, jo vetëm në zhdukjen e taksave indirekte apo detyrimeve indirekte që sot gjobat dhe detyrimet e licencimit, e gjoja e trajnimeve që nuk ndodhin. Shkoni sot në biznes, do t'ju thonë që taksat indirekte janë më të rënda se taksat direkte. I kërkojnë patenta, licenca, trajnime, etj, por që nuk ndodhin kurrë dhe shkojnë paguajnë 400.000 lekë diku, të vjetra apo 500 diku, marrin atë kartonin, nuk ka ndodhur të gjitha indirekte fiktive, që sot po t'i llogarisësh janë më të larta se sa taksat që të famshme progresive kështu me radhë. Pa dyshim që ai që quhet thjeshtimi i sistemit taksimit, vendosja e vulës dhe biznesi i vogël dhe i mesëm, do të largoj atë terrorin që ka biznesi nga ta gramledhësi dhe nga ai që i shkon me nga një blok për t'i marrë gjobën në dorë, duke i vendosur gjoja gjobën në formular. Të gjitha këto do të jenë në momentet në vijim shumë më të kuptueshme, më të qarta dhe në shifra të vogla,
jo vetëm të mëdha në termat buxhetit, që ta kuptoj çdo kush jeton në Shqipëri, cili është benefiti nga programi i Partisë Demokratike. Programin e kisha parasysh donë prioritetet. Cila do jenë donë? Se kjo qeveri që kishte turizëm, bujqësi, këto kishte dy prioritetet. Prioriteti është ekonomia, çlirimi i saj dhe ecja me rregulla loje drejt konkurrencës. Pa dyshim që duhet çliruar nga oligarkia e madhe. Duhet në vitin e fundit apo më tej duhen ripar të gjitha kontratat që marrin taksat e shqiptarëve dhe ja çojnë 5 vetave. Kjo është një gjë që ju do thoni e kam dëgjuar në 2013 kur e tha Edi Rama që do çmontonte oligarkët që kishit ju, por nuk ndodhi kështu, mbajti ata, shtoi dhe të vetët. Ne nuk jemi Edi Rama. Ju këtë se duhet për këtë arsye duhet ndëshkuar Edi Rama. Nuk kemi mbrojtur askënd nëse ka qenë oligarki joni apo afër nesh. Nuk e kemi mbrojtur ne. Përkundrazi, kemi folur me emra konkret. Edhe ndaj atyre që dikush i ka nominuar si afër Partisë Demokratike. Kemi folur me emra konkret, kemi qenë në opozit, jemi në opozit akoma, por unë mendoj që kemi marrë në fakt fitore, duhet vetëm ta formalizojmë. Kemi qenë në opozit, nuk është e thjesht bësh opozit me rap prezalje, dhe kemi nominuar dhe ata emra që na kanë thënë, na kanë her pas here bërë thashë themi, sikur kanë qenë afër nesh. Nuk ka mbetur sot një emër i vetëm, oligarkësh që Partia Demokratike nuk e ka denoncuar. Ta janë të parët që ndjejnë rotacionin. Çfarë sinjalesh keni nga këta individ? Unë shikoj që në takimet e organizuara tani me një mas më të vogël njerëzish, se duhet të jemi të përgjegjshëm për sa i përket situatës pandemisë, jam çuditur që në qarkun e Durrësit, në periferinë e Tiranës, unë shikoj biznese që le të themi, janë më afër Partisë Socialiste që vinë takimet tona. Është augur shumë i mirë. Nëse grupet e interesit e shikojnë që ne këtu nuk po flas për oligarkë, po flas për individ që kanë resort, hotel, një chain apo një zinxhir të vogël dyqanesh të vogla, që ne i njohim, padyshim, që kanë qenë her pas here mbështetës të së majtës. Dhe që i shikojmë sot në takimet tona dhe që na marrin në telefon për të ardhur në takimet tona, situata është plotësisht në një stad tjetër, njerëzit po presin automatikisht që ne ta formalizojmë rotacionin politik. Gati në 7 vjet opozit, gati në mënyrë të prershme, ambasadat i keni pasur jo në favor. E thash but. Si ishte rrethana tani? Jo pak herë, unë kam theksuar edhe në momentet që ishin momentet të sakrificës, që dialogu me ambasadorët është i domosdoshëm. Par nga jashtë, disa gjëra kuptohen ndryshe, por duhet shumë shpesh të dialogosh gjatë për t'i bërë të kuptojnë në cilin kontekst. Kjo Shqipëri mbetet e fundit edhe në rajonin ballkanik për disa mekanizma demokratik. Nuk është e thjeshtë për ta. Ata vinë që në fund fare të kenë një mision që të raportojnë në Bruksel apo në Departamentin e Shtetit që ka progres, sepse ardhja e tyre këtu është dhe misioni, progresi tyre është progresi Shqipërisë. Dhe ata do të tentojnë dhe shpesh ka qenë e vështirë t'ia shpjegosh shqiptarëve se përse ambasadorët shpesh i drejtohen qeverive edhe atëherë kur qeveritë bëjnë gabime, sepse duhet bashkëpunojnë për të realizuar reforma. Por sot jemi në një situatë në të cilën duket qartazi që si marrëveshjen e 5 qershorit që është aktualiteti i ditës, si Komisioni i Venecias kur bëhet fjalë për dekretet e presidentit, i kanë dhënë të drejtë kauzave që kanë ngritur opozita, kauzave. Se nuk shikoj asgjë tjetër përveç se kauzat të cilat vërtetohen që pas kemi pasur të drejtë që nga inkriminimi i sistemit zgjedhor për gjatë këtyre viteve, deri tek mos ndëshkueshmëria, korrupsioni, që janë elementet e parë që përmenden tashmë në raporte. Dhe shoh që padyshim kauzat që ne ngrem janë kauzat që theksojnë ndërkombëtarët dhe sidomos Shtetet e Bashkuara. Do doja t'ju pyesja për një tur takimesh që bëri pak ditë më parë në Prishtinë, kryeministri Rama. Akuzën, ose më saktë deklaratën e prokurorisë së Hagës e konsideroi një paçavure, një fletrufe, atë që është ngritur kundër Hashim Thaçit. Si e gjykoni këtë tur të tij dhe këto deklarata kundër gjykatës speciale? Nuk kam në çdo moment që Rama bën këtë mjegullën duke ecur në hapësirën shqiptare në Kosovë, shqetësuese është. Sepse në asnjë moment nuk shikon trendin e tij të Shqipërisë europiane. E mbyll Shqipërinë.
e agresivon me perëndimin. Bën sikur po mbron nacionalitetin kombësin, po në fakt çfarë bën? Punon kundër të ardhmes europiane perëndimore të një Shqipërie që ka qindra vite që lëngon të shkojnë perëndim. Unë nga Rama kam dëgjuar të flitet për planin B. Nuk kemi folur kurrë në Shqipëri për planin B, përpara Ramës. Një plan kishte Shqipëria, nuk kishte shtatë. Nuk kemi guxuar kurrë të themi terma të nivelit mafioz sicilian. Ne kemi nevojë për Europën, për Europa ka nevojë për ne po ashtu. Nuk kemi folur kurrë ja ku është Rusia, ja ku është Turqia. Me gjithë respektin si partner bilateral në disa element bashkëjetesës në të njëjtin glob. Por ne kemi ditur që rruga jonë është perëndimi. Edhe Shqipëria, hapësirën europiane e ka shpëtimin e saj drejt lirisë dhe demokracisë reale. Pra, sa herë që Rama shkon dhe agresivohet, siç bëri të pabëshme në fakt. Mos harrojmë që momentet që zgjidhe ishin presidencialet në kohën e presidentit Trump, thash çmendur ai që pak a shumë, çmendur ai që voton Trumpin. Këto diversionet e çmendura që nuk i lejohen dot një kryeministri, po nuk lejohen dot një ministri, jo. Po ta kishte thënë një ministër duhet kishte dhënë dorëheqjen. Po ta kishte thënë një ministër duhet kishte dhënë dorëheqjen menjëherë. E thot një njeri i cili nuk ka përgjegjësi dhe nuk ka askush kush ta tërheq, dhe i thot ndalo. Nga çmenduria e vet, sepse dikush duhet i thot ndalo brenda qeverisë tij. Sepse patjetër ai ka koston brenda vetes, pa diskutim në këtë logjik. Por shqiptarët në tërësi nuk duhet të dyshojnë për rrugën e tyre perëndimore dhe nuk duhet të kenë një malignitet në mënyrën se si ndërton gjërat që të vërë në dyshim parimet perëndimore. Pa dyshim, unë them që askush nuk e bën dot pis misionin dhe luftën e UÇK-s. Por përtej kësaj, ngjarjet duhet të ndodhin dhe duhet i shikojmë ato hap pas hapi, cilat janë, si vijohen, si fitohen akuzat. I ka fituar çështjet Ramush Haradinaj. Pra do të thotë që në rastin e Ramush Haradinaj deklaroi që është fati i tij individual. Ndërsa për Hashim Thaçin thotë doon që të cënohet gjithë UÇK-ja. Si shpjegon këtë doon? Gati si një simbioz, gati si vëllezër siamez. Unë kurrë nuk do të marr përsipër të gjykoj që njëri e pas ka pasur fat individual, tjetri përfaqësoka më shumë UÇK-n. Këtë e merr përsipër vetëm një çmendur. Ata që janë aktor kryesor dhe personalitetet të luftës së Kosovës nuk e marrin përsipër të thonë kush është më i rëndësishëm nga tjetri, se nuk ka kandar dhe peshore për të konceptuar kush ka qenë më i rëndësishëm në ato momente. Jo, dhe kush ka luftuar më shumë, shqiptarët e din, e din shqiptarët, sa më tepër në Kosovë, se kush ka luftuar. Dakor, ata e din, por nuk mundet asnjë rang politik i Shqipërisë t'i tregoj atyre dhe t'i vendos atyre këtë peshore. E vendosin shqiptarët e Kosovës. Pa diskutim. Dhe shqiptarët e Shqipërisë që e kanë ndjekur me të njëjtin. Por këtë e vendosin qytetarët, nuk është një gjë që mund përcaktohet me deklarata politike, apo thotë që fat individual kur fiton një gjyq ndërkombëtar, po kjo është shumëti. Pse? Sepse në disa momente ka qenë një kryeministër që nuk ka qenë pro, apo nuk ka lejuar ty të bësh show për marrëveshjet Kosovë-Shqipëri që kurrë nuk e njësove si hapësirë ekonomike? Nuk kishte ardhur momenti që diplomat mes Kosovës dhe Tiranës, dhe Shqipërisë, pra Prishtinës dhe Tiranës, të njësoheshin në një farë mënyrë. Nuk e çoi këtë hap. Kishte ardhur momenti në të cilin doganat shqiptare dhe ato kosovare të njësoheshin në një moment, realisht mos kishte më tarifa, se po flasim për një hapësirë shqiptare të madhe. Dhe për këtë arsye duhet besuar tek hapësira europiane, se nuk ka nevojë të hudhesh në hullit e nacionalizmave. Mjafton të bashkosh ekonomikisht dy vendet dhe ke bërë qytetarisht bashkimin e madh të hapësirës ekonomike shqiptare në Kosovë dhe në Shqipëri. Kjo i duhet shqiptarëve. I duhet që mos ikin nga Kosova dhe Shqipëria, dhe duhet që Kosova mos të ketë një bilans tregtar më të madh me Turqinë se sa e ka me Shqipërinë, sepse është një turp i madh kjo që ndodh. Dhe ky është realiteti i një kryeministri i cili shkoi të bënte ato mbledhjet atje bashkë me qeverinë e Kosovës dhe erdhi një ditë dhe u pa që asgjë nga këto marrëveshje nuk u aplikuan. Ama show ishte shumë i madh, ama mbledhjet bëheshin në territore të interesante që s'ishin bërë ndonjëherë, ama realiteti dhe fakti çfarë u bë më pas ishte zero absolute. Dhe këtu, unë kam parë plot raste në cilat Haradinaj është kundërpërgjigjur. Dhe për këtë arsye që nga fati individuali i atij që fiton gjyqet ndërkombëtare dhe këtu që nga më shumë çështja e UÇK-s, padyshim, ne të gjithë do të bëjmë
aq sa mundemi dhe gjithçka që mundemi, që askush mos guxoj jashtë apo brenda këtyre hapësirave shqiptare të ndos luftën çlirimtare të Kosovës. Po përtej kësaj, unë besoj që duhet kemi përgjegjësinë për të ndjekur procedurat, sepse vetëm me procedura mund të prodhohet një e drejtë e cila nuk ankimohet dot më, gjë të cilën Haradinaj e provoi. Dhe ne duhet ndjekim kështu këtë rrjedh historisë. Falenderoj për intervistën. Edhe unë juve. Të parën deklarat ku UÇK-ja shfaqet për opinionin publik, për herë të parë publikisht. Zoti Selimi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Unë dua ta nis me atë që ka ndodhur sot në Hag, ku kryetari i shtetit të Kosovës është përgjigjur për 6 orë e 15 minuta në cilësinë e të akuzuarit. Çfarë përbën kjo për ju? Për fat keq ka qenë e pritshme që pas themelimit të gjykatës speciale në gusht të vitit 2015. Pra, Parlamenti i Kosovës në atë kohë themeloi dhomat e specializuara me ndryshime kushtetuese dhe me ligjin, pra me procedimin e ligjit për gjykatën speciale. Ne në atë kohë kishim kundërshtuar, duke qenë të bindur që një qasje e tillë e drejtësisë ndërkombëtare është padrejtësi. Kur thoni ne, e keni fjalën për vetëvendosjen, deputet të vetëvendosjen. Pra, vetëvendosjen e atë kohë e kishim kundërshtuar dhe edhe sot kemi të njëjtat qëndrime politike sa përket kësaj gjykate dhe kundërshtimi ynë edhe në atë kohë edhe sot nuk është kundërshtim ndaj drejtësisë, por është kundërshtim ndaj padrejtësisë. Ishte pikërisht Hashim Thaçi, që në atë kohë ishte kryeministër i Republikës Kosovës dhe sot në cilësinë e presidentit të Republikës Kosovës, i cili në atë kohë ishte sponsorizues dhe shtytës, madje luftëtar për ta bërë këtë gjykatë speciale. Në emër të gjëja pastrimit të luftës së ushtrisë shqiptare Kosovës dhe në emër të drejtësisë ndërkombëtare. Ne edhe atëherë, edhe sot i themi që ushtria shqiptare Kosovës është aq e pastër saqë nuk ka nevojë të pastrohet as me gjykata ndërkombëtare as me vendore. Kështu që sot jemi si pasojë, rrjedhoj apo rezultat i asaj çfarë Parlamenti i Republikës Kosovës ka bërë me 87 vota, pra i bie më shumë se 2/3 e kuvendit të Kosovës, pra në gusht të vitit 2015, kur themeloi dhomat e specializuara pra të gjykatës speciale. Në çfarë, sepse zoti Thaçi atëre u shpreh që më mirë kjo gjykatë se sa një gjykatë e krijuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, ku veç amerikanëve do ketë dhe prokurore gjykatër rus. Pra, u zgjodh si e keqja më e vogël. Në mes të keqes më të vogël dhe të keqes më të madhe, ne do të duhet të refuzonim të dyja, sepse ne në cilësinë e deputetëve në Parlamentin e Republikës Kosovës dhe cili do politikan, cila do figurë publike, nuk është i thirrur për të zgjedhur mes të keqes më të vogël dhe të keqes më të madhe, por për të refuzuar atë dhe për të hapur rrugë të mirave. Nuk qëndron fakti se Organizata e Kombeve të Bashkuara ka pasur për ta bërë një gjykatë për UÇK, sepse tek e fundit atje ka qenë akoma gjykata e Hagës pra për ish Jugosllavinë. Kështu që nuk ka pasur as arsye, as mundësi, as rrethana, edhe duket që s'ka pasur as vullnet ndërkombëtar për ta bërë gjë të tillë, për të shkuar pra përtej gjykatës së Hagës që ka trajtuar krimet e luftës në ish Jugosllavi. Prandaj ajo nuk ka qëndruar atëherë, nuk kemi pasur asnjë argument që do të ndodhë diçka e tillë. Por në atë kohë ndoshta zoti Thaçi ka besuar që mund të mos jetë vetë dhe nuk është dashur as atëherë zoti Thaçi as sot e askush prej nesh ta shohim nga këndi personal krimin e gjykatet e tillë. Sot presidenti i Republikës Kosovës është po përgjigjet pra në gjykatën speciale. Në rastin konkret vetë Thaçi po përgjigjet nga pozicioni i presidentit të Republikës Kosovës, që i bie rrjedhënisht pa dhënë ndërheqje, pa e mbajtur premtimin që ai ka dhënë që nuk do të përgjigjet, pra nuk do të mbrohet nga karrika e presidentit, sido që tjetë ai sot është përgjigjur pas ftesës që është bërë dhe po ashtu pas publikimit të akt akuzës akoma të pa konfirmuar nga ana e gjykatës speciale. Nuk e di se si ka shkuar sot ky proces, por për mua dhe për të tjerët që kemi kaluar në për këto dhe që e dim si çfarë po ndodh, është diçka më së e pritshme, pra gjykatat nuk themelohen për të trajtuar në kuvend, ose në parlament, ose në studio televizive, gjykatat themelohen për të pasur gjykatës prokuror edhe të akuzuar.
Gjykata speciale, dhomat e specializuara u krijuan pas raportit që përpiloi senatori zviceran Dik Marti. A u trajtua me seriozitetin e duhur nga autoritetet e Prishtinës ky raport? Dhe për të qenë me drejt për drejt, krijimi i gjykatës, a mund të ishte i shmangshëm apo jo? Unë mendoj që krijimi i gjykatës do të ishte i shmangshëm nëse Kosova do të ndërton një drejtësi përsëbrëmshme dhe t'i trajton të çdo lloj pretendimi për krime lufte. Por mungesa e drejtësisë për brenda nuk do duhej të reflektonte ose të sillte si pasojë padrejtësi nga jashtë. Pra, mungesa e drejtësisë brenda nuk do duhet të zëvendësohej me një padrejtësi nga jashtë. Kosova ka pasur rastin, ka ende rastin që me institucionet e saj, e sidomos pashpallës së pavarësisë Kosovës, të trajton të çdo pretendim për krime lufte pa dallime etnike, qoftë të ato serbe, shqiptare, rome, turke apo çka do që të jenë. Një ndër padrejtësitë, një ndër divizionet e padrejta të kësaj gjykate speciale është që ajo përveç se trajton një territor të saktuar, pra një territor të saktuar, e ky territor është territori i shqiptarëve, qoftë Kosovë, qoftë edhe në veriun e Shqipërisë, trajton edhe një etni të saktuar, por gjykon edhe paragjykon në rastin konkret një etni të saktuar, që i bie është një gjykatë etnike. Prandaj padrejtësitë këtu janë të shumë fishuara njëra pas tjetrës që mund të kulmoj edhe me padrejtësi. Por, përderisa vetë zoti Thaçi ka thënë dhe ka deklaruar që kjo gjykatë do ta pastrojë UÇK-n, shpresoj që me deklaratat e tij sot ta ketë bërë një gjë të tillë. Përderisa vetë zoti Thaçi në atë kohë pa të thënë që kjo gjykatë nuk ka të bëjë me UÇK-n, por me individet, shpresoj ta ketë dëshmuar ai sot veten si individ më shumë se sa si UÇK, e aq më tepër më shumë sa si president i Kosovës. Kështu që le të reflektoj tani atë çfarë zoti Thaçi ka deklaruar në 2015, kur ka qenë sponsorizuesi jo vetëm formal e zyrtar, por ka qenë një ndër luftëtarët që kjo të ndodhë, madje e pat bindur të gjithë deputetët, e madje edhe ata deputet që e patën votuar kundër, sepse mos harrojmë, gjykata speciale është votuar 2 herë, një herë në korrik dhe një herë në gusht. Në korrik pa dështuar themelimi i gjykatës speciale, dhe zoti Thaçi ishte pikërisht ai i cili e riktheu votimin në Kuvendin e Kosovës dhe kaloi pastaj me shumicë 2/3 në Parlamentin e Kosovës. Nuk të doja ta shihja atje Thaçin dhe askën në emër të ushtrisë shqiptare të Kosovës, por tash le të përgjigjet Thaçi për atë çfarë ka vepruar në 2015. Kështu që ne si lëvizje vendosje në përgjithësi, por edhe unë si ish luftëtar i UÇK-s, unë kam folë në 2015, unë qëndrimet e mia dhe ne qëndrimet tona kemi thënë në 2015, le të përgjigjet tash ai për ato çfarë kemi thënë në 2015, ai tash në 2020. Por pas luftës në Kosovë, a ka pasur krime në hapësirën e saj, të kryera nga njerëz me uniformë? Edhe në kohën kur po flasin mund të kryhen krime, mund të jetë duke kryer krime, por ato nuk e bën një organizatë e cila nuk ekziston më. Mos harrojmë, pas luftës ushtria shqiptare e Kosovës është demobilizuar, por para se të demobilizohej në shtator të vitit 1999, që nga 12 qershori i atij viti, përgjegjës për sigurinë në Kosovë ka qenë forcat ndërkombëtare të NATO-s pra KFOR-i. Kështu që nga momenti kur këtë përgjegjësi e ka marrë KFOR-i, atëherë askush as ka mundur e as nuk e ka arritur që të veprojë në emër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra, njësitë e ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk ka qenë aktive që nga viti nga 12 qershori i vitit 1999. Çfarëdo që ka ndodhur pas kësaj, po aq sa ka qenë rënd, ka qenë edhe jashtë fuqisë së ushtrisë shqiptare të Kosovës për të ndikuar që t'i parandalojë ato. Madje vetë forcat e NATO-s në atë kohë, pra KFOR-i, dhe forcat pastaj edhe prezenca e OKB-s, UNMIK-u, ka qenë kujdestare që t'ja përsërisë çdo faktori shqiptar në Kosovë, ose çdo faktori vendor në Kosovë, që nuk ka kompetenca të veprojë në fushën e sigurisë. Prandaj ne kemi respektuar dhe nuk kemi mundur asnjëherë të ushtrojmë kompetencat tona në fushën e sigurisë as për të parandaluar krimet. Kështu që nuk mund askush ta bëjë përgjegjës ushtrinë shqiptar të Kosovës e asnjë ushtar në
në uniformën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, për cilin do krim që ka ndodhur pastaj. Përgjegjësia që nga dhoma qershori e tutje bie mbi cilin do individ që ka kryer krime, sepse është evidente që ka pasur krime edhe ka pasur të vrarë që siç mund të ketë në çdo situatë, në çdo vit, në çdo kohë, por kjo nuk do duhej asnjëherë ti atribuohej ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila nga dhoma qershori i vitit 1999 ka qenë pasive dhe nga 19 shtator i atij viti pastaj ka qenë inekzistente sepse është shndruar në trupat e mbrojtjes së Kosovës. Prandaj përgjegjësinë do duhet ta marrin ata që kanë pasur përgjegjësinë në fushën e sigurisë dhe të rendit në atë kohë. Në fakt, nuk është vetëm raporti i dikmartit themeli i ngritjes së gjykatës speciale. Janë edhe polemikat që janë zhvilluar në Parlamentin e Kosovës, ku ata që po i quajmë pacifistët kanë akuzuar, jo UÇK-n, po kanë akuzuar shikun e PDK-s për krime ndaj shqiptarëve, ndaj kundërshtarëve politik. Ç'mund të thoni për këtë? Ka pasur një diskurs jo normal në Parlamentin e Kosovës jo më herë, nga subjektet e ndryshme politike, duke akuzuar njëra tjetrën për krime dhe anasjelltas, por në fund të fundit ka pasur edhe bashkëpunim me njëra tjetrën, ndoshta në pasivitet për të mos i zbuluar këto krime. Pra, që nga pas lufta deri në vitet e fundit mes PDK-s dhe LDK-s ka pasur shkëmbimet e akuzave të ndërsjellta për krime, por nuk ka pasur një bashkëpunim pastaj për të zbuluar këto krime, përkundrazi ka pasur një farë bashkëpunimi të heshtur për të heshtur këto krime. Prandaj ne si lëvizje vendosje i kemi adresuar të gjitha këto probleme, pra jo individualisht, por në përgjithësi të institucionet e drejtësisë në Kosovë. Ne kemi ngritur edhe sa i përket aktivitetit, pra kemi iniciuar në të gjitha legislaturat, që të ngritet një komision hetimor parlamentar lidhur me aktivitetet e shikut, sidomos pas shuarjes së qeverisë përkohshme të Kosovës, gjë për të cilën asnjëherë nuk na ka mbështetur Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila jo rrallëherë ka qenë në partneritet herë formale, herë jo formal siç është tani, me Partinë Demokratike të Kosovës, për të mos e bërë pra këtë komision hetimor parlamentar. Pranë kësaj kërkese mbesim edhe sot për të formuar një komision hetimor parlamentar për të hetuar, pra për të kërkuar përgjegjje dhe përgjegjësi nga organizata e quajtur Shik, por këtë bashkëpunim nuk e kemi gjetur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila vetëm në ekran din të ngris akuzat e tilla dhe asnjëherë nuk ka bërë pra hapin as më të voglin për ta quar para përgjegjësisë ato çfarë ata e quajnë organizatë kriminale. E që ne po e quajmë organizatë ilegale, sidomos duke u mbështetur në ato se nuk ka pasur bazë legale për të vepruar, sidomos pas vitit 2000, kur shuar qeveria e përkohshme nuk ka pasur as bazë legjitime. Kështu që LDK-ja dhe PDK-ja kanë shkuar duke akuzuar një tjetrën, por nuk kanë bashkëpunuar asnjëherë që të zbuluan krimet e qoftë luftës, qoftë pas luftës. Prandaj duket thjesht vetëm në kufit e retorikës brenda këtyre dy subjekteve politike ka ngelur kjo çështje. Historia e pas luftës ka treguar se ka pasur një lloj përçarje mes udhëheqësve ose antarëve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Madje kanë akuzuar njëri tjetrin dhe është e famshme ajo deklarata e 59 e shtabit të përgjithshëm, komunikata 59 e shtabit të përgjithshëm, ku zoti Thaçi ju akuzoi ju si hartues të saj, ndërsa ju e keni mohuar. Si ishte vërteta në këtë kontekstin e gjykatës tani? Jo, në fakt ai nuk ka bërë ndonjë akuzë publike, dorën zemër, sepse nuk duhet t'i futën hak. Nuk ka bërë ndonjë akuzë ose deklaratë publike që ma ka ngarkuar mua komunikatën 59. Këtë ka bërë në mënyrë jo publike të faktorë të ndryshëm, sidomos të ata që kanë mund të jenë target i kësaj komunikate, pra të ata që quhen kushtimisht viktimat e kësaj komunikate. Dhe unë jam detyruar si pasojë të shpjegoj që unë në cilësinë e antarit të shtabit të përgjithshëm, përkatësisht si drejtues i operacioneve, pra drejtues i drejtorisë operative në shtabin e përgjithshëm të UÇK-s, dhe pastaj po ashtu edhe si inspektori gjeneral i kësaj ushtrie, nuk kam shkruar asnjëherë komunikat. Por
rrjedhja e kësaj ngjarje rreth komunikatës 51 ka shkuar deri atje, saqë ne jemi detyruar të tregojmë që kush fakt është marrë me komunikatat dhe unë personalisht jam detyruar që për hir të opinionit ta nxjerr këtë informat në opinion dhe të tregoj që me komunikatat dhe me komunikatën aktuale kush është marrë dhe kush e ka pasur detyrë të merret me gjë të tillë dhe qëndrimin tim te kohës për komunikatën e tillë. Sidoqë të jetë, kjo nuk e bën as me meritor, as ma fajtor, as ma jo meritor e Thaçin se përket aktivitetit të tij në ushtrinë shqiptare të Kosovës, por drejta dhe e vërteta do duhet të ishte e mirëpritur nga kushdo që vjen, sepse tek e fundit e drejta dhe e vërteta është ajo për të cilën ne kemi nevojë të gjithë mbi të gjitha opinioni. Nuk do ta quaja si përçarje e faktorit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e sidomos kur personalitetet e ushtrisë shqiptare të Kosovës e veçanërisht të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, sidomos pas shpërbërjes ose pas transformimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, këto personalitete kanë mendimet e veta, janë personalitete me mendime politike të ndryshme nga njëri tjetri, jemi në subjekte të ndryshme politike dhe nëse sot kemi antagonizma politike nga një subjekt në subjekt tjetër, kjo nuk do duhej asnjëherë të kuptohej si përçarje e faktorit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ushtri e cila nuk ekziston më. Dhe tek e fundit ne u takuam me dikë për 6 muaj, me dikë për 12 muaj, me dikë tjetër për 18 muaj në luftë, dhe kjo nuk nën kupton që ne kishim lidhur kuror me një tjetrin edhe politike në përjetshme, sidoqoftë ne atëherë kishim mendime të ndryshme politike, ashtu siç kemi sot mendime të ndryshme politike. Por karshiu që kës mund të them që nuk kemi sillur të gjithë njëjtë, sepse pavarësisht që ne e kemi në backgroundin ton, historikun ton për UÇK-n, kjo nuk na jep të drejtë ne që ta përvetësojmë atë histori e aq më tepër duke e përvetësuar të tentojmë ta ndryshojmë historinë apo ta ndryshojmë të vërtetën, e në rastin konkret edhe ta lëndojmë të vërtetën. Unë vazhdoj të mbes besnik idealit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra atij ideali të cilin e kishin dëshmorët për liri, shlirim dhe bashkim kombëtar, ashtu siç edhe sot lëvizja vetëvendosje ka. Prandaj unë sot nuk jam rastësisht deputet dhe antar i kryqësisë, pra aktivist i lëvizjes vetëvendosje, jam aktivist i lëvizjes vetëvendosje pikërisht se jam brenda idealeve të ushtrisë shqiptare të Kosovës për liri, shlirim dhe bashkim kombëtar. Momenti kur u bë publike kjo akuza kundër Hashim Thaçit ishte kur ai u thonte për të shkuar në Washington. Është domethënse apo rastësi? Nuk besoj që është rastësi, aq më tepër kur i shoh 2 paragrafat të fundit të komunikatës së prokurorisë, e cila e bën publike atë akuzën akoma të pa konfirmuar nga gjykata procedurës paraprake. Kjo i bie që ata i japin vetes drejt që kanë një arsye për ta bërë këtë publikim, e aq më tepër për ta bërë këtë publikim kur në atë rrugtim të Thaçit, në takim me Vučićin, qoftë në Bruksel, qoftë në Paris, qoftë në Washington, parashihej edhe vetëzhbërja e gjykatës speciale dhe po duket që unë po jap vetes të drejtë të mendoj që ata kanë qenë të vetëdijshëm që në atë marrëveshje mund të bëhen edhe obstruksione ndaj gjykatës speciale, gjë të cilën e kanë përshkruar edhe në vetë 2 paragrafet e fundit ose mund të them në pjesën e fundit të kësaj komunikate. Nuk ka qenë fort, do në zemër, nuk ka qenë fort e njohur më përpara publikimi i një akt akuze akoma e pa konfirmuar nga gjykatësi por nga gjykata e procedurës paraprake, por në rastin konkret duket që interferimet në punën e gjykatës ose të prokurorisë, prokuroria ju ka përgjigjur me të njëjtën monedhë. Nuk me takon mua të them se pse ka bërë gjykata, pra pse ka bërë prokuroria një gjë të tillë, por gjithsesi nuk mund të mos e përmend edhe faktin që nuk bëhej më fjalë për negociata mes Kosovës dhe Serbisë në takimin që po flasim, por bëhej fjalë për diçka që ishte kozha e rëndë për Kosovën e që ishte shkëmbimi territorial apo siç ata quhin ndryshimi i kufeve, gjë të cilën e proklamonin dhe gjë të cilën edhe vetë ish këshilltari i presidentit Bush e tha edhe një herë që atje ka një plan mes Thaçit dhe Vučićit
për shkëmbim territorësh. Kështu që situata ka shkuar që as bisedimet nuk kanë qenë thjesht me politike, por as gjykata nuk duhet që ka qenë vetëm juridike dhe i kanë ndërhyrë njëra tjetrës pavarësisht se njëra me herët e tjetra me vonë. Rreth 6 muaj më parë u thirrët dhe ju në Hag, me çfarë cilësie? Si që dhe gjithë antarët e shtabit përgjithshëm të ushtrisë së Kosovës, kemi qenë të ftuar në Hag në cilësinë e të dyshuarit, dhe po ashtu edhe unë jam intervistuar në cilësinë e të dyshuarit për plot 8 ditë në gjykatën e Hagës, ku jam pyetur lidhur me rolin tim dhe me aktivitetet të ushtrisë shqiptare të Kosovës për periudhën e luftës. Ashtu siç me ka rënë rastit jem dëshmitar edhe në raste tjera, qoftë në rastin Limaj në Hagë, qoftë në rastin Haradinaj, qoftë në rastin Limaj në Kosovë, kur është gjykuar nga UNMIK-u, qoftë në raste tjera të ngjashme, të njëjtën gjë, të njëjtën deklaratë, të njëjtin qëndrim, të njëjtin përshkrim për ushtrimin shqiptar të Kosovës e kam bërë edhe kur isha i ftuar si i dyshuar nga prokuroria e Hagës. Kështu që mendoj që kam bërë një punë të mirë edhe për UÇK-n që kam dhënë deklarat dhe mendoj që kushdo që ka mohuar të flasë për rolin e tij në luftë apo për vetë luftën që ka bërë apo për vetë ushtrinë në të cilën ka bërë luftën, mendoj që nuk ka qenë fort punë e mençur që të mos flasë dhe të hesht atje. Tashi, e di që vetë Thaçi ka kërkuar nga shumë të tjerë ose do të kishte dashur nga shumë të tjerë që të mos deklaroheshin në Hagë, por vetë fakti që ai ka folur sot në kupton që dëshira e tij që të tjerë mos flasin nuk ka qenë shumë korrekte. Pyetjet kanë qenë të karakterit përgjithshëm apo për ngjarje specifike? Më shumë për karakterit përgjithshëm, por për shkak të raportit që tashmë kemi me gjykatën speciale, nuk përshkruam shumë në detaje, por në përgjithësi ka qenë të karakterit përgjithshëm, në përgjithësi për ato tema që janë përgjigjur edhe kur kam qenë dëshmitar i mbrojtjes në proceset tjera, qoftë në Hagë, qoftë në Kosovë. Ndërkohë, i pari që nxitoi të shkonte në Prishtinë ishte Edi Rama pas shpalljes së akuzës nga prokuroria e posaçme. Si e gjykoni demarshin e tij? Nuk e di tash a e ka lidhur fatin e tij politik Edi Rama me Hashim Thaçin apo anasjelltas Hashim Thaçi fatin e tij në Hagë me Edi Ramën, por duket që jo larg këtij segmenti qëndron edhe vetë Vučići, me të cilën zoti Rama duket që ka pasur edhe komunikime të vazhdueshme sa i përket Kosovës, dhe kështu ishte krijuar një tërkëndësh goxha interesant, jo diçka që duhet na bënte komand ne në politikë, ky bashkëpunim. Kështu që unë e kuptoj që kryeministri i Republikës së Shqipërisë duhet të kujdeset për gjithë shqiptarët, edhe në bazë të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, po edhe në bazë të relacioneve që duhet të kenë shqiptarët me një tjetrin në gjitha shtetet e Ballkanit, por nuk jam shumë i sigurt që në mënyrën më korrekte edhe më së miri e as më tepër në mënyrën më të barabartë kryeministri i Shqipërisë e ka bërë karshi Kosovës, sepse ai ka arritur të selektojë bashkëpunëtorët dhe kundërshtarët në Kosovë, duke e ndarë opinionin e tij, duke e ndarë edhe çastin e tij në ashtu siç janë të ndara politika për partitë politike. Kosova, pra ai do duhet të kujdeset për Kosovën sa po edhe unë, ashtu siç edhe unë kujdesem për Shqipërinë sapo si qytetari i Shqipërisë atje, sepse tek e fundit ne shqiptarë jemi këtë adhe, kemi këtë vend e kemi, pavarësisht rrethana politike dhe socio-ekonomike që sot jemi të ndara me një tjetrin, por nuk mendoj që zoti Rama e ka kryer punën ashtu siç duhet, karshi politikës Kosovë, i cili i e ka arritur që të jetë ekstrem, qoftë për të mirë, qoftë për lavdata, qoftë për të kundërshtuar faktorë të ndryshme edhe forca të ndryshme në politikë. Prandaj nuk ka qenë i barabartë karshi skemës politike në Kosovë. Kështu që jo vetëm kaq, ne e dimë që zoti Rama e foli një fjalë që i takon edhe nuk do duhet as na përmente në Beograd, ku tha që duhet Serbia të njeftë Republikën e Kosovës. E tha, bëri mirë që e tha, po vetëm kjo do duhet të ishte që ne të mendonim dhe gjithçka të kishim të kryer nga pozicioni i Republikës së Shqipërisë, mendoj që jo. Sido që të jetë, zoti Rama mendoj që para se të jetë lideri që shqiptarëve do duhet të ishte fillimisht
lider edhe kryeministër i mirë i Republikës Shqipërisë. Sepse nëse është kryeministër i mirë i Republikës Shqipërisë, atëherë ka premisa që të jetë edhe kryeministër edhe. Zoti Selimi përdorët termin lider. Dhe në këtë rast doja që ta shpjegonim pak kush ka qenë lideri i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse duke qëndruar sërish tek zoti Rama, ai për zotin Haradinaj tha kur e arrestuan në kufirin zvicerano-francez, tha që leta gjej fatin e vet personal, është fati ti, ushtria çlirimtare nuk preket, nuk cënohet nga kjo. Ndërsa për zotin Thaçi e konsideron cënimin e tij si cënimin e UÇK-s, me idenë që ka qenë drejtuesi i UÇK-s. Pyetja është kush ka qenë lideri i UÇK-s? Adem Jashari. E kam përgjigjen për atë si kush ka qenë lideri dhe komandanti i UÇK-s. Por, pas asaj, ne kemi pasur detyra të ndryshme. Lani të kujtoj një herë kush ka qenë detyra e secilit për nesh. Siç thash për veten time, që gjatë vitit 1998 dhe gjatë vitit 1999, përkatësisht, kam qenë drejtor ose drejtues i drejtorisë operative të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Drejtoritë në shtabin e përgjithshëm të Kosovës kanë pasur një shtrierje horizontale që në termin ushtarak quhen që nga ndiqni deri në G7. Por në rastin konkret ne kemi pasur 9 drejtori. Zoti Thaçi ka qenë më së larti në hierarkinë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, njëri nga drejtorët e 9 drejtorive që ka pasur ushtria shqiptare e Kosovës, në rastin konkret, drejtor i drejtorisë politike të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare e Kosovës. Pra, ne do duhet ta kuptonim që kemi qenë një ekip me përgjegjësi të barabarta spaku në momentin kur po flas 9 drejtori. Kështu që asnjëri nga ne nuk ka qenë më lart, me i madh, me i fortë, me trend se sa tjetri, e as përgjithësi më pak ose më shumë se sa tjetri. Prandaj tendenca për ta bërë drejtorinë politike si udhëheqëse edhe për ta vënë mbi shtabin përgjithshëm të UÇK-s është shumë gabim. Nuk ka qenë shtabi përgjithshëm pjesë e drejtorisë politike, por ka qenë drejtoria politike pjesë e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prandaj ky është një lloj abuzimi jo fort qëllimir për ta zgjedhur, për ta identifikuar dikë tani, pas 20 vitesh, që qenë ka kreu apo udhëheqësi apo lideri i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Aq sa ka qenë pra lider i ushtrisë shqiptare të Kosovës Hashim Thaçi, po aq ka qenë edhe Adem Grabovci, po aq ka qenë edhe Ram Buja, po aq ka qenë edhe Lahi Ibrahimaj, po aq kanë qenë edhe secili prej nesh që kemi pasur pra në udhëheqje drejtoritë e shtabit përgjithshëm që ka qenë 9 drejtori gjithsej. Sot unë e kuptoj që pozicioni politik duke qenë sot president e dje kryeministër, mund ta bëj dikë për tani më të rëndësishëm në piramidën shtetërore në Republikën e Kosovës, po kjo nuk nënkupton se kështu ka qenë edhe në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Shto këtu edhe aktivitetin në kohë të asaj kohe. Unë nuk dua t'ja mohoj asnjë milimetër askujt, në rastin konkret as zotit Thaçit, që ka bërë në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por po ashtu në dëm të askujt nuk mund t'ja shtoj asnjë merit, pra kur bëhet fjalë në dëm të historisë, nuk mund t'ja shtoj asnjë merit askujt, e në rastin konkret as vetë zotit Thaçi. Historia e ushtrisë shqiptare të Kosovës për fat të mirë nuk mund të ndryshohet pavarësisht qasjeve politike, pavarësisht konjunkturave politike që ndodhen sot qoftë në Shqipëri, qoftë në Republikën e Shqipërisë po flas, qoftë në Republikën e Kosovës. Dhe së fundi, po më e rëndësishmja, Kosova ndodhet në impas, me kryetarin e shtetit që shkon si pandehur dhe ndërkohë është në një trysni ndërkombëtare për të negociuar me Serbinë. Si dilet nga kjo situatë? Dilet duke mos shkuar për të negociuar, aq më tepër për të përballur me Serbinë, kur ne në fakt nuk po kërkohemi për të negociuar. Ne po kërkohemi atje për të shkuar për ta nënshkruar një marrëveshje tashmë të draftuar nga Thaçi dhe Vučići. Ajo marrëveshje shumë e rëndë, marrëveshje e cila për ditë më shumë po zbardhet, është zbardhur nga ne, por për të dhënë akoma më shumë besueshmëri dhe kredibilitet edhe nga vetë faktor, qoftë administratës se presidenti Trump, qoftë edhe të faktorëve tjerë të bashkimit evropian, të cilët po tregojnë që atje ekziston një plan për shkëmbim kufish. Pavarësisht kush e përkrah dhe kush nuk e përkrah atë,
emëruesi përbashkëtor se tashmë të gjithë qoftë përkrahësit qoftë kundërshtarët e pranojnë që atje ekziston një plan për ndarje të Kosovës. Në anën tjetër, Abdullah Hoti, nga cilësia kryeministit të Republikës Kosovës, do duhet të reflektante e që të mos shkonte atje, thjesht për t'ia bërë si thua hizmetin një marrëveshje për të cilën nuk e ka dhënë edhe asnjë lloj kontributi tek e fundit, kjo nuk ka dhënë asnjë shkronje, por nuk do duhet që shpërblimin për dekretimin nga ona Thaçit ai t'ia kthente me ecjen rrugës së gjurmës që la zoti Thaçi drejt një marrëveshje kaq të keqe që bëhet për Kosovën. Prandaj shto këtu edhe heqja e masave të reciprocitetit. La të kuptoj edhe në aspektin politik, praktik, strategjik, po edhe figurativ, që Kosova nuk guxon të shkojë e të përballet e barabartë me Serbinë, sepse hoqi dorë vetë nga reciprociteti, pra nga barazia, sepse reciprocitetin në rastin konkret, po edhe të tjerat ne e përkthejmë në barazi. Pra, Abdullah Hoti, nga cilësia e kryeministit të Kosovës, para se të nisej që të shkonte të diskutonte me Vučićin, hoqi dorë nga barazia dhe pranoi inferioritet, pra pa barazi kundrejt Serbisë. Kështu që mendoj që tash për tash zgjedhja më e mirë është që të mos bisedohet fare në këto pozicione me Vučićin, e mbi të gjitha të mos bisedohet fare për temat të cilat i ka lënë në gjysmë Thaçi dhe Vučići, por në cilën do situatë në pozitë të barabartë do duhet që të bisedojë për tema të tjera të përbashkëta e asnjëherë për ta kontestuar, për ta diskutuar e aq më tepër për ta rënuar sovranitetin, integritetin territorial të Republikës së Kosovës dhe materien shtetërore të Kosovës. Falenderoj shumë për intervistën, zoti Selimi. Kënaqësi si gjithmonë. Ishte kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, zoti Recep Selimi. Nga unë Ilir Babaramo, natë e mirë gjithëve, rishimi të hënën tjetër.